po vetë vendosin besoj që do të jetë ka 40% atë. 37% PDK-ja dëmtohet pasi që Limaj mu pasbo bashk i kish prunjes. A, me Limaj, no. Me Limaj. Menua, okay. Edhe mirë po tash mor nuk është edhe i merë. Vetëm i merë. Edhe bashkimi, se, shiko, në PDK, unë e një bajak i mirë për elektoratin e PDK-s. Në PDK, ka plët njerës që votojnë për shkak të vlerave të UÇK-s. Edhe vlerat të UÇK-s tash kanë mi po të kë koalicion. Nuk i shohin te as te mebli, as te uroni, as te tjetri. Nuk i shohin se si janë ata. Si ke vetëvendosje më shumë? Po dhe mas shumë ti i kin vetëvendosje vlera të OÇK-s. Po që i mas shumë njerës të OÇK-s i kin vetëvendosje. Po ju bëhe mu s'fojt pa lidhje, kë na që s'o qashtu. Po kjo nuk është fakt, adim që ti pe mohon faktin. Ti po beson, e s'pe i beson faktin. Po kjo është projekcion alternativ, o këna. Kushon i u që kështë ne vetëvendosje? Po të rejëcion o kushtëm, të në adhim kushtëm. E ke gani krastishën, e ke papiru në odhën, e ke rejëcionin, e ke shemë si sylën, e ke... Tre rejëcion. Po tre vetë. Nuk janë tre vetë. Që janë puna janë tre vetë, se kësi... E i tash 60.000 veterani ko Kosova e. Qa ki me bo? Matoshi, cëllin vetë të mas luftën së Kosovë ke pa raportet mira për sëndim të ligjët e për demokracie. Asë një se ki, asë një nuk e ki, janë spekulime, manipulime, klasike të ua. Shiko, kolegë, 27 ligjët i ka dzu gjukota kushtetuzet jua që s'dini me shku. Ku i ka dzu? Nuk dini me shku, i ka dzu. Se po shpi? 27 ligje dhe vendime i ka anullu ose i ka zhvo gjukota kushtetuse. A nuk e din që ta shta të regojone se apqen që ti s'ki zlota pazike. 27 ku i gjete këto 27? Qëto 3 vjetë, 27 nisma, ligje, do ma onë dhe i shtash i ka zhu me këto që jonë, të pëjt gjukota kushtetuse, jonë 27. Do më një nuk dini me shku bazik, alfabetin e Shqipës nuk e dini. Që kjo, kjo është skandali, aksidenti historik që i ka do këzoj që është një. Kur keni, kur keni jetë në Kosovë me të arë lidera të ujë? Ma në alfabet nuk që vërizë shtetit. Kur keni jetë në erë në Kosovë që 20 jetë me arë lidera të ujë me të apu Kosovë o shembl për demokraci, për sëndetikë, për gjithka? Kur keni jetë në erë, a keni në erë? Kush ka thonë? Po gjojë njo. Pas mi më rejki, gjojë njo. Cëllë me gjithë, gjarë një veta i ki. Po ti po mashtonë publikun. Po jetë ti e tu e mashtru po publikun. Po i më e gjojë njo, po citonaj më e njo. Kur ka ndohë në Kosovë? Kur ka ndohë? Organizohë ndërkumtore me politikë në Kosovë. Kur ka ndohë? Citonaj dikon. Ka ndohë kur? Zeter, kur e dojtë tipi Kosovës, ti u dojtë me më shirë që jetu je i Kosovës, bre. U dojtë me thonë je i Romanis. Okenaz, nuk lirë këtu për shtetin tonë, për vendin tonë. Ti jetu foqë ashtu, s'kom të foqë. Kjo fjali banditeske. Po ti jetu foqë. Bandit plosin që shtu. Po fonin, bandit, s'kom që më të foqë. Matoshi, tani mos ta ofendojmë njëri tjetër. Ule, dhe këtë lutëm, lutëm. Qitoj e dikon, ky po mashtuan publikun. E kujt ju referove, Kameronit? Plot ko. Po kush është plot? Deputat evropian. Kush? Njerëz. Fjola von Kramon, kush? Fol me emra. Fol me emra. Po fol me emra. Po me çollaku 2 pika. Po bën juni të shoku. Po ti shtet dy të ulën sancione o koleg. Ata i kishin që dolën. E po ti vdon dikush. Ti je në sancione bejës. Po të kallzohesh ashtu. Ajo janë drejta, ashtu drejta. Mos. Pes porës po ja. Ka drejta ajo. Aspi hap, a? A hi. Po ti ndërrot. A do hi. Ti vëçish më shumë. Se ku ti bomb. Ti spontani. Ku ti ki bardh çeveri. Ti sa ti drita skoli dhe vish ti mshuar në Alpin Kurdit. Okej. Po ti mshuar në Alpin Kurdit. A ne vish pak. Ato që kanë drejtë mshuar. Ku ti buatën pa dishum, pa kompetencë në qeveri jo sancione. Po duhet me ti zgjoju ti. Ti mshuar në Alpin Kurdit vish ai ti merr pa 51%. A do të të ndonë ti merr në Roda, s'ka problem. Do të më dalë në Lomotit edhe 4 vjet me fol çështu pa lidhje. Lomotit jam mësuar ti na 51% me ti. Okej, më sinë të përshëm. Shiko, mos fol pa lidhje. Që, shiko, jini mësu me mashtu publikun, mos u ka ja petlat nuj t'juve. Se ka njerës me shumë mon këtë vend, nuk t'jon këtë budalë si ju. Gjoja shreba, Matoshi. Matoshi, që si po në vete, ku tha po Lomotit? Tani po vëthu mu, tani po vëthu mu që unë jam i pa drejta? Jo më më tha po Lomotit. Po, po Lomotit edhe budalë mi thonë njerët, nuk o që shkon kjo. Të pak të në, jo në debatin e politikës, se nuk ndodhë një gjë e tjilë. Unë besoj që... Sa po ndodhë, po. Po nuk duhet ndodhë, se nuk është si standard që ne aplikojmë. Mashtim, mashtim, spekulim, manipulim, nuk e thot asni fakt, nuk e citon kushon, asni agenci, asni lider, vazhdimisht ka ndodhë për 2008-ës.
diplomat e rëngut botënor. Kanë thonë shtroje suksesit, sepse shtroje për bakë me përëndimin. Kjo po, po kur që ka thonë, po shkelqen Kosova në qdo 3 vjetë e fundit, kush nuk ka thonë. Okay, kjo mashtrimi maj madhë që ka ndodhë këtë vend. E ka përcim, e vetëm bak, të tojmë ta ka përcim këtë... Raporti progresit o skandalës, o maj keqin dhe vjetë e fundit, më tani. Matoshe, e ka përcim këtë... Jo përse, kushtim nuk kalohet mas leti, një të domon me lesit pa dërushme diçka kur. Raporti progresit, i si vjeqit është maj rani, mas skandalësit dhe vjetë e fundit. Hajde shpletan... Jo, domon, dëshmëri se ka patur edhe raporte tjera të vendit që kanë qenë skandalose në të kaluala. Se tani, kur i referohem e raportit të vendit, edhe nëse flasim për ato sentencat e përsëritura vite e vite, ajo në del tem tjetër, por nuk do duhet ndalen tek ofendimet dhe tek fyrjet dhe ju natyrisht kërkoj nga ju që të përmbahemi nga një gjuhë e tillë, nga gjithë pas një diskutim. Sepse ne jemi për... Kjo nuk përrespekton kodin e etikës gazetarisë, ka me dënu kjo institucioni për media, ka me ta. A institucioni që nuk ja di memrin, po. Jo, ja di, ja di. KPM-ja ka me dënu Matoshin. Po, jo, se dënon Matoshin, po KPM-ja nëse na dënon... Matoshin ka punu nga stari 40 vjetës u dënu asni herë, zotni. Mi, kjo nuk dërto që nuk mund tjetë herë e parë. Jo, s'mund tjetë. Se s'kemi nevoj të apërdorim atë gjuhë, edhe pse ju nuk sankcionojeni, po sankcionojë televizioni, dhe televizioni ka absolutisht përgjithsi. Tani, kur flasim për nuhatje për zgjedhje, qëfar mund të qoj vendin në zgjedhje? Gashi, sepse Gashi ka një qëtësi sot të lakmueshme, do të kisha thonë, unë të pak të nga këndërështrimi. Qëfar mund të qoj vendin në zgjedhje? Konjunktur. Pajtona plotësisht me Çollakun që tha marrët. Këtë vend zgjedhje mund me gjuhë vetëm Albin Kurti edhe ato në relacion me ngërçjen që është kriju për shkak për fajtë Serbisë kryekput në procesin negocimit e që janë këto temat e nxehta ku hinë edhe asociacioni, a do tjetë brenda Pakos, a do tjetë jashtë Pakos, edhe në qësë është jashtë Pakos, se marveshjes, a do të nënshkruhet, pranohet, punohet në to, apo implementohet nga qeveria momentale. Kjo është që na qënë në zgjedhje, edhe kjo është kryeput në vullnetin apo mos vullnetin politik të Zotit Kurti. Edhe të vetëvendosit së rjedhimisht. Andaj, krejt që ka mujnë me bëhë këto parti tjera, mujnë qëtu me fillu, mu përgadit edhe me shpresu që me përdor këtë metafore në soj forës së famshme angleze, knock, knock, who's there? Is doorstep. Unë shtu nuk mora një arsye që ndrushme, pse du të më shku në zgjedhje, pasi që puvarkë e prej Serbis, e nëse... Jo prej Serbis, kjo blokimi pas ka ndohë prej Serbis, apo? Pse push blokoj ke mas zgjedhjeve, s'pe kuptaj? Jo të mos do mas zgjedhjeve, po është një legjitimim referendar... E, kësu ka një sens pas zgjedhjeve, pse? Dhe shembo, ndoshta du t'a kërkoj aji cili... I fitur zgjede do të kërkoj një legitimitet më të madhë, një përfacim më të gjërë, në njërë nëse në tjetërën formë. Albin Kurti ka momentumin... Nështë ta i vynë Albin Kurti të Ramo Shaladire. Ka me quvenin zgjede, ka me quvenin zgjede, ka momentumin, dhe më thonë me kalimin e kohës, mundet më hupun, besaj që ka me pas, ka fillimi verës, aty dikun ka me pas zgjede, pasi që dhe vinë diaspora i konve nënë, po, diaspora tash me ligjin e ri, s'ka nevoj më lotë më ardheq. A mund të nërë në komplikacitet në përsojnë? Pra ndaj, nuk besoj që kingmaker, arsujtimi, se nuk e përfundova, arsujtimi i nevojës që këto grupët me fuqi simbolike, politike, si që është AK-ja dhe Nisman këtë rast, me 2%, respektive 7% nga zgjedhjet e kaluara 2014 shkurtit, nuk e nxjerrin me 9%, ka përfundu koha kur bloqet e vogla opozitare e bojnë ndryshimin e madh.